edhe kemi shumë arsye që të protestojmë. Kështu që protesta duhet zhvillohen për çdo ditë me këto kushte rrethana që ne janë kriju. Jo me 21 mars. Duhet jetë për çdo datë, për çdo ditë protesta me këtë qeveri që po na qeveris. Mund të na rendisni disa nga këto arsye? Papunësia, rritja taksave, kriminaliteti. Përveç se kemi në rrugë, po shohim edhe në parlament, sa të rendisim. Protesta që do bëhet ditën e shtunë nga populli i Durrësit në ora 12 mbrapa bashkisë është një protestë e ndërgjeshme për çdo qytetar, kur kryetari i parlamentit ka akuzën për pagesë për vrasje. Unë nuk e kam jetën e sigurt. Kur kryetari i parlamentit shkon në prokurori me petkun e kryetarit, aty s'ka drejtësi, pra unë shkoj edhe për drejtësinë. Kur kryetari shkon dhe tall prokurorin me aktor portokallis, unë jam i pasigurt. Unë do të shkoj edhe për varfrin që e kam përdit. Jam me ma pak lek në xhep. Unë do të shkoj për prepotencën dhe arrogancën e Ramës, e të Metës, që tallet me këtë popull, i thot legalizimet falës e gjithë paguin lek. Unë shkoj për arrogancën e kësaj qeverie, e cila arrin të shesin trupin për në fjerë, për të marrë si marrin mësus. Mos harrojmë deputetin e Koçë, Koçëdhimës, që u dënu, për i majitet. Po kështu edhe në Koçë. Pra, një qeveri, prosi qeveri, është e pamoralshme dhe s'duhet të ekzistojë. Unë them, kush e do pak flamurin, kush e do pak Shqipnin, kush e do pak Adheun, ose ato kur të ardzojnë këtë qeveri, qoftë edhe me mosbindje civile, ne do të bëjmë njërë demokratike, por ama, edhe mosbindje civile, për të drejten, për lirin. Asë investim në këtë zonë nuk është barë, ja si që shqipni vetë, shikonja. Është zero, investimit zero, po bëjnë ca investimit të të majtë atje, tre rrugët e para, për ne nuk vlenë, sepse po nuk bojë infrastrukturë në këtë zonë, i gjithë popullësia këtu është pezull gjithë. Pranaj, ne do të qomi në protest, dhe në protest të fuqishme. Kuptonë për jo, unë personalisht kam shumë arsye personale, sepse unë jam larguar nga puna, nga zonja Mimi Kodheli, për motive politike. Në vëndin tim, kanë sjellë dy persona, unë invalid, me aftësitë kufizume, ja, kam bërë punën vetë, me dorë plastike, ka sjellë dy persona në vendin tim, ka zëvendësuar mu. Pra ne unë të të ngrihet fuqishëm, jo unë, për gjithë komuniteti këtu, do të ngrihet fuqishëm. Pra, unë do t'jem një ndër një smëtarët që gjithë këj komunitet të qohë të protestoj. Vojtja është e madhe, varfëria është e madhe, dhe unë të fillu që nga mosha jone që pleqërisë me i fjallë, edhe nga familjarë që papunësi e madhe, gjitha. Që të mund dritat korend, dritat që janë shtu, pagumë për ata shi që të pishte e pa mundu të besoj se sa shumë ishte. Për një gjithë të gjëra që për ndodhin, normal njëzit kanë edhe dretën e vetë që të protestojnë, se pa punë, pa asgjë, edhe mendoj se popli Durrësit të jeti gatshëm për dalë në protest. Mendoj unë. Unë nga të të parit të dalë, për arsye shumë arsye pa punë, korendi dihet, statusferë dhe... Pa punësia, shkala nivelit fukaraligut, është bëllë një kasapan në, ose si të qujmë, pjacën e Durrësit, që së është më pjacën e Durrësit, ka qenë, po është këtë thjesht në një betonierë, aty nuk është nevoja me mjëllë shumë palma, si ku i kemi, pa ato palmat janë lek që mund të jimë punë shumë qytetarëve që ka pa punësit mëdhe, dhe këto lek për palmat hymë punë i familjet e fukareve. Shofin disa stonime që i qeveri aktuale për krynë edhe bashkia gjithashu, një pak e naqë nga keq menaxhimi që kam bërë, nuk është nevoja që në kohë fushatash të derdhen lek masive parë syrë,